Rreth 20.000 biznese do të kenë mundësi të përfitojnë nga pakuja e komunës së Prishtinës, vlera e së cilës është rreth 5 milion euro. Mirë po këtu përjashtohen ata të cilët kanë përfituar nga pakuja emergjente fiskale qeverisë së Kosovës. Nën kryetari komunës së Prishtinës, Muhedin Ushi, tha se pakuja është aprovuar në muajin prill, mirë po Ministria e Financave nuk ka arritur ta përcjellë deri në kuvendin e Kosovës. Kjo paku aktualisht ende nuk ka fillu. Pakoja fillimisht është aprovu në mbledhën e urgjente të kuvendit komunal në muajin prill, me 8 prill, dhe thonë fillimisht, por që për arsye politike nuk arriti Ministria Financave me përcjell deri në kuvendin Republikës së Kosovës, me që rast është desh të aprovohen. Bartjet e mjeteve nga investimet kapitale në grantet e parapara për bizneset e dëmtuara gjatë pandemisë së Covidit. Në mbledhjen e fundit të kuvendit komunal, në mbledhjen e fundit të rregullt, janë aprovu bartjet e këtyre mjeteve pas konsultave edhe me ministrën e financave, zënë Bajrami, prandaj që nga kjo javë ne dje kemi marrë edhe ligjshmërinë nga ana Ministrisë Administrimit Pushtetit Lokal, prandaj ne prej sot jemi në gjendje që të startojmë edhe me aplikacionin i cili do t'i mundëson gratë bizneseve që të aplikojnë për format e granteve të ndryshme. Në kryetarin Ushi foli edhe për kriteret që duhet t'i plotësojnë bizneset për të qenë pjesë e pakos. Bëhet fjalë për rreth diku në 20.000 biznese, saktësisht është 19.920 biznese të regjistruara në ATK të cilat paguajnë obligimet mujore. Edhe ky është njëri prej kriterëve, do të thonë nuk mund të kesh regjistruar biznesin në pranë Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë ose në databazën në ARBK, ndërsa të mos funksionosh, do të thonë të jesh pasiv, sepse vetëm bizneset aktive, të cilat kanë funksionuar dhe kanë punuar, ato kanë të drejtë të aplikojnë për këto grante. Prandaj bëhet fjalë rreth sakt për 19.920 biznese të regjistruara në databazën e ATK-s. Nën kryetari Prishtinës, Muhedin Ushi, tha se kriteret tjera do të jenë të definuara me të gjitha partitë politike në kuvendin komunal të Prishtinës. Pritet që gjatë kësaj jave eventualisht mund të ndodhë dhe në fillim të javës ardhshme që të mbledhen, të definojnë kriteret, jo çdo biznes mund të aplikon, do me thonë, ai mund të aplikoj, por nuk do të përjashtohet në rast se vetë që kanë marrë ndihmë ekonomike nga qeveria Republikës së Kosovës. Pra të në këtë aspekt do t'i favorizoj ma të i për ato biznese, bizneset e vogla, ata të vetë punësuarit të cilët i kam bizneset e veta, familjare, të cilat nuk kanë qenë përfitus të cilit do loj grantin nga qeveria e Republikës së Kosovës. Si mas parandaluese për përhapjen e pandemisë COVID-19, qeveria e Kosovës kishte mbyllur pjesën më të madhe të bizneseve, duke shkaktuar kështu humbje të mëdha në veprimtarinë e tyre.